Në Shqipëri, kryq dhe ngjallje, me autor Anastas Janullatos, kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, profesor emeritus i Universitetit Kombëtar të Athinës, antar nderi i Akademisë së Athinës. Kisha ka horizont botëror. Titullohet intervista dhe në zotit Aristidis Viketos, botuar në gazetën Ofileleftheros të Kipros në datën 28 dhe 29 shtator 2008. Kiproja do të ketë gëzimin dhe nderin e madh të pres nga data 2 deri më 7 tetor një figur të shkëlqyer të ortodoksis, kryepiskopin e Tiranës dhe të gjithë Shqipëris, Anastasin. Kryepiskopi Anastas është njeriu që ringjalli ortodoksin në Shqipëri pas 23 vjetësh për ndjekje të pamëshirshme. Në vitet e para, 1992-1994, ju nënshtrua shumë sprovave dhe përballoi armiqësinë e qeverisë atëhershme shqiptare, e cila donte ta largonte nga vendi sepse ishte grek. Ndërkohë, me ndihmën e Perëndisë dhe me dashurinë e popullit, planet e largimit të tij nga vendi dështuan dhe kryepiskopi Anastas ja arriti të rivendos marrëdhëniet korrekte deri atëherë të tronditura Greqi-Shqipëri. I papërtuar, ai punon për bashkëjetesën paqësore midis të krishterëve dhe muslimanëve dhe për përparimin e popullit shqiptar, duke fituar zemrat dhe vlerësimin e të gjithë shqiptarëve. Gjithashtu, gëzon vlerësim ndërkombëtar për kontributin e tij për paqen në Ballkan dhe për faktin se gjatë krizës në Kosovë, më 1999, u përkujdes për mijëra refugjat musliman. Pyetje. Cilat janë pritshmërit nga vizita juaj në Kipro? Përgjigje. Bëhet fjalë për vizitën e parë miqësore të një përfaqësie të Kishës Ortodokse Autoqefale të Shqipërisë në Kipro. Vizitat e këtij lloji ndihmojnë reciprokisht në njohje më të mirë dhe theksojnë unitetin e ortodoksisë. Ndërkohë, ofrojnë shkëmbim të vyer përvoje, madje edhe bashkëlutjen dhe fuqizimin reciprok. Të dyja kishat kanë kaluar nga zjarri dhe nga uji. Kisha e Shqipërisë për plot 23 vjet përballonte përndjekjen më mizore dhe ishin të shumtë ata që e llogaritën përfundimisht të vdekur. Lavdi Perëndis, në 17 vitet e fundit, jeton çudin dhe nga zëllimin e ngjalljes. Ne ndjekim me dhimbje mundimet dhe padrejtësit që vuan populli i zgjedhur Qipriot dhe të mahnitur shohim heroizmin, durimin, shpirtin e tij të palodhur krijues. Do të ndajmë pra gëzimin që të lavdërojmë bashk Perëndin e çdo ngushëllimi, të njohim nga afër përpjekjen e bekuar të Kishës së Kipros në sektorët e ndryshëm shpirtëror dhe shoqëror, dhe të diskutojmë vëllazërisht për problemet e ndryshme që përballon në përgjithësi Kisha Ortodokse dhe për dëshminë e përbashkët të ortodoksisë në botë. Pyetje. Ju karakterizojnë si njeriu
i cili me gjithë vështirësitë më dha, arriti të rimëkëmbte nga themelet kishën autoqefale të Shqipërisë. Cilat ishin shkurtimisht veprimet tuaja? Përgjigje. Po përmend në mënyrë përmbledhëse. U rimboll me hirin e Perëndis një vreshti i ri shpirtëror, një kishë ortodokse autoqefale në një vend që ishte rrafshuar plotësisht dhe ishte mbushur me gur, me çimento, me bunker. Kisha e Shqipërisë, e cila kishte mbetur pa kuadro dhe pa burime, pa kushtet elementare të mbijetesës, u rimëkëmb nga themelet. Siç e dini, mora përsipër këtë vepër pas nismës së Patriarkanës Ekumenike. Që kur u zgjodha kryepiskop në qershor të vitit 1992, përpiqem në kushte jashtëzakonisht të vështira me pak bashkëpunëtor, por të shkëlqyer nga Shqipëria, Greqia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të gjithë kanë punuar dhe punojnë me zell dhe me vetmohim. Deri në nëntor të vitit 1994, kur u rrëzua projekti i kushtetutës së atëhershme, ishte e diskutueshme nëse do të qëndroja. Burime financiare fillimisht nuk kanë ekzistuar. Me kalimin e kohës, u grumbulluan në saje të zemërgjërsisë së mira miqëve nga vendet të ndryshme, kryesisht nga Greqia. Me mirënjohje e kujtoj të gjithë këtë mbështetje. Në këtë mënyrë, mundëm që të ngrem 400 enori ortodokse në pjesën më të madhe të qyteteve, të qytezave dhe të fshatrave me popullsi ortodokse. U krijua sinodi shenjt, sot me 6 priftërinj. U krijua Akademia Theologjike Ngjallja e Krishtit dhe Liceu Kishtar Kryqi i Nderuar për arsimimin e brezit të ri të klerikëve dhe të kuadrove kishtar. U ndërtuan 140 kisha të reja. U restauruan 60 monumente kulture, kisha ose manastire dhe u meremetuan 150 të tjera. U ndërtuan dhe u blen njëkohësisht mbi 50 qendra kishtare. Kryepiskopata, mitropolit, shkolla, klinika, konvikte, hotele, shtëpi pritjeje, qendra rinore. Dhe të gjitha këto u mobiluan dhe u pajisën me instalimet e përshtatshme. Me këtë aktivitet të gjerë ndërtues, kontribuam në krijimin e vendeve të reja të punës për mira njerëz. U kujdesëm për përkthimin dhe përbotimin në Shqip të dhjetra librave kishtar, të gazetës mujore dhe të revistave. Organizuam shtypshkronj, punishte për prodhimin e qirinjve, punishte druri, punishte ikonografie, si dhe të mirëmbajtjes e ikonave. Mbështetëm popullin në periudhat vështira me kujdes të zgjeruar humanitar, me shpërndarjen e mira ton ushqimeve, veshjeve, medikamenteve. Vendosëm marrëdhënie të kishës son me organizma ndërkishtar dhe ndërfetar botëror. Paralelisht, merri më këmbjen nga themelet të kishës ortodokse, zhvilluam programe të nivelit të lartë në sektorët e shëndetësisë, të arsimit, të ndihmës sociale, të zhvillimit bujqësor, të kulturës dhe të ekologjisë. Për shembull, Qendra Diagnostike Mjekësore në Tiranë ofron shërbime të nivelit të lartë në 24 specialitete me pajisje teknike moderne dhe me personel të shkëlqyer. Funksionojnë gjithashtu edhe 4 poliambulanca në qytete të tjera. Të gjitha bashk u shërbejnë rreth 6000 pacientëve në muaj pas një dallim besimi fetar. Krijuam institutet e para të formimit profesional në Tiranë dhe në Gjirokastër në specialitete të ndryshme, 15 kopshte fëmijësh, 2 shkolla fillore dhe gjimnaze, një shkollë të mesme teknike, një konvikt për nxënësit e shkollës së mesme, shumë kënde lojrash për fëmijë. Mbulojmë plotësisht shpenzimet për strehimin, ushqimin dhe studimet për rreth 200 nxënës dhe student. U kujdesëm për ndërtimin e ujësjellësve, të rrjeteve elektrike, të rrugëve, të urave e të tjerë. Në krizën e Kosovës, më 1999, organizuam një program të gjerë humanitar i cili ndihmoi rreth 33.000 refugjatë.
Me të gjitha këto nisma, u realizuan vepra të rëndësishme të infrastrukturës sociale dhe Kisha Ortodokse e Shqipërisë është shquar si një faktor shpirtëror dhe zhvillimor. I qëndrova afër popullit edhe në situatat më të vështira dhe në sprovat më të ashpra të vendit, duke mos rreshtur përpjekjen për qetësimin dhe për bashkëpunimin vëllazëror midis komuniteteve fetare. Përsa u përket gjërave negative, do të theksoja faktin se nuk kemi mundur ende të rimarim pronat kishtare që ishin sekuestruar nga regjimi Enver Hoxhës. Kisha Ortodokse Autoqefale e Shqipërisë nuk merr asnjë ndihmë financiare nga shteti shqiptar dhe kjo e vështirëson shumë përmbulimin e nevojave funksionale. Mungesa e fuqisë financiare nga ana e Kishës së Shqipërisë në mënyrë që të sigurohet në vazhdimësi kohore mbajtja e punëtorëve të saj është tani shqetësimi im i madh. Përveç kësaj, edhe fakti se nuk arrita të bindë shumë nga Greqia që të vinë dhe të ndihmojnë kishën tonë në një periudhë historike aq vendimtare për Ballkanin. Sipas të dhënave statistikore më të reja, klerik ortodoks në Shqipëri janë 148. U ndërtuan nga themelet 150 kisha të shenjta të vogla dhe të mëdha. U restauruan 60 kisha dhe manastire, monumente kulture. Janë rikonstruktuar më shumë se 160 kisha të shenjta. Për strehimin e mitropolive, të institucioneve arsimore, të qendrave shëndetësore, të shtëpive të pritjes, të laboratorëve, u ndërtuan edhe rreth 70 godina. Në total, vepra ndërtuese arrin në 440 objekte. Sot funksionojnë 17 kopshte, 3 shkolla fillore dhe gjimnaze, 2 shkolla të mesme, 1 shkolle mesme teknike, 1 shtëpi fëmijësh, 1 konvikt për vajza, 2 institute të formimit profesional, Akademia Theologjike Ortodokse Ngjallja e Krishtit dhe Universiteti Logos me 2 fakultete, ekonomiko-shkencor dhe shkencat e aplikuara. Por, kujdesi kryesor, mbetet restaurimi i kishave shpirtërore në zemrat e njerëzve me zhvillimin e jetës liturgjike dhe të formimit ortodoks. Në krahinat të ndryshme, funksionojnë me 10 qendra rinore ortodokse dhe shumë kampe. Në statutin e ri të kishës, që u miratua para 2 vjetësh pran grupimeve të ndryshme kleriko-laike, përveç sinodit të shenjtë, sigurisht dekretohet edhe pjesëmarrja e laikëve, burra, gra dhe të rinj. Që kur arritëm në Shqipëri, u ofruam ndihmën tonë mira njerëzve që gjendeshin në nevojë pa dallime fetare, pa përjashtuar njeri. Në orët kritike të tensioneve sociale-politike, të trazirave dhe të konflikteve në rajonin tonë, Kisha Ortodokse e Shqipëris ka dhënë kontributin e saj për paqësim dhe qetësim. Pyetje. Cila është përvoja juaj më e rëndësishme nga veprimtaria e deritanishme pimantike dhe historia juaj në Kishën Ortodokse të Shqipëris? Përgjigje. Nuk është një. Bëhet fjalë për një sër përvojash. Liturgjitë mbreselënëse të viteve të para, në rënojat e kishave të shkatruara, në natyrë, poshtë pemve ose në sheshe. Për shembul, hirotonisja e kleriku të parë u bënë korç në sheshin e vogël për para kishës të konfiskuar nga shteti, të cilën e kishin këthyre në muze dhe në ndërtesën episkopale që e kishin këthyre në shkollë. Vizitat personale dhe kontaktet në apartamentet e varfra dhe në shtëpite njerëzve që e kishin ruajtur besimin në zemrën e tyre në netët e errësirës së përndjekjes. Vizitat në fshatrat malore dhe të izoluara në dimër për të ndihmuar banorët duke ripërsëritur në mënyrë konstante nuk do të na braktis Perëndia, ka shpresë. Do të na duhej gjithashtu të përballonim sprovat dhe akuzat e ndryshme që kurdisnin për të larguar kryepiskopin grek. Valet e këtyre sulmeve përsëriteshin her pas here. Kur bëhej fjalë për të votuar në fillimet e vitit 1993, një ligj në parlament për të larguar kryepiskopin ortodoks, në Korçë filluan liturgji të përditshme hyjnore Agripni dhe u mblodhën brenda një jave 20.000 firma në favor të tij.
Për një kohë të shkurtër, u vunë në lëvizje edhe ortodoksët e qyteteve të tjera të mëdha dhe numri firmave arriti në 80.000. Në shtator të vitit 1994, shpërtheu vala më e madhe, kse radhe gjigande, kundër ortodoksis, me një nen të projekt kushtetutës. Parashikohej largimi përfundimtar i kryepiskopit ortodoks. Rezultatit i paraprinin artikuj helmues. Ortodoksët të shqetësuar u mblodhën prap në përkisha, në liturgji të përditshme hynore dhe në agripni të posaçme. Filluan të dërgonin memorandume zyrtare të informonin të gjitha kishat ortodokse dhe organizmat kishtar botror. Por, një dekret kushtetues që do të votonte populli shqiptar, cila fuqi mund të përmbyste? Të nesërmen e referendumit, erdhi lajmi pa besueshëm për të gjithë. Projekt kushtetuta nuk u votua. Shumë analist ran dakord se në diferencën kritike të 10 deri 15%-shit kontribuan edhe ortodoksët të origjinave të ndryshme që votuan kundër. Sikurse thotë edhe psalmisti, ujrat do të na kishin mbuluar. Bekuar qoftë Zoti, laku u kuput dhe ne shpëtuam. Psalmi 123, vargjet 4, 6 dhe 7. Dhe tashmë vazhdojmë për vitet e tëra misionin ton. Ndoqët pjesën e parë të intervistës me titull Kisha ka horizont botëror, dhënë Zotit Aristidh Viketos, botuar në gazetën O Filelefteros të Qipros në datat 28 dhe 29 shtator të vitit 2008. Pjesa 44.